Jer, ar se to në pretekstin se me që të kërë që shkatonë Allah dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po izolohemi, atëre e rrethona të mëna imponu e disa qështë, e ne herë pasire do të më bashkëtit me kufrin, e me sistemi të kufrin, për mos më izolohem. Kjo është ideja e iblisit.